Jo është Tirona jonë, Tirona e kontradiktës, se luftës, se paqes, erësirës dhe zitës, mashtrimit të vërtetës, shpifjes interesit, e qefit dhe esesit, a hengën dhe vizesit. Aty bukuretari i përtet me megafon. Gjithka mund të ndodhi, jetojnë në Tironë, ku njerëzia bën plazh aty ku thahet liçeni. Po vllaj, po, ke drejt, po, po, po.